Viti i ri shkollor të hënën ka filluar në të gjitha shkollat e Prizrenit përveç në atë të fshatit Shkoz. Me rastin e fillimit të vitit të ri shkollor, kryetari i komunës me bashkëpunëtor Mitaj Raskuka ka vizituar disa shkolla të qytetit. Ai tha se angazhimet e qeverisjes lokale në Prizren janë në shërbim të ngritjes së cilësisë në arsim, krijimin e kushteve të nevojshme për punë nëpër objekte shkollore, që të arsimohen kuadro profesionale për zhvillimin e vendit, si dhe uroi për një vit të suksesshëm shkollor. Së pari ju uroj të gjithë të nxënësit të si sot për herë të parë ulën në banka shkollore dhe prindrit e tyre normal. Është një ditë shumë e rëndësishme në jetën e njerëzit, dita e parë shkollës. Prandaj në shumë nga këto shkolla vizituam klasat e para, ku atyre ju urova fillimin e mbarë të shkollës fillore, po në të njëjtin kohë ju uroj edhe të gjithë nxënësit të tjerë dhe prindrit për fillimin e mbarë të shkollës edhe mësimdhënësit normal. Ne jemi shumë të interesuar që të ngrisim cilësinë në arsim, si e dini gjithmonë ekonomia bashkëore nuk mvaret tani më nga shumë nga resurset natyrore ose nga çështje tjera, po mvaret shumë nga arsimimi i një populli. Dhe në atë aspekt ne si kom duhet të marrim arsimin si prioritet, nga se sa më të arsimuar, sa më shumë shkallësi dhe aftësi të dalin nxënësit nga shkollat tona, aq më perspektivë do të kemi edhe ekonominë edhe zhvillimin e shtetit. Drejtori i arsimit Skënder Susuri fillimin e vitit të ri shkollor në Prizren e vlerësoi të suksesshëm, duke thënë se përveç shkollës në Shkoz, e cila pritet nesër të jetë në shërbim të nxënësve, në të gjitha shkollat ka filluar mbar procesi edukativ arsimor 2018-2019. Ai njoftoi se këtë vit për herë të parë në bankat shkollore do të jenë rreth 2300 nxënës. Proces mësimor ka fillu në gjitha shkollat, një telashe të vogël e kemi në fshatin Shkoz, mirë po unë sot kom bisedu me komunitetin, nesër fillon proces mësimor, dhe në gjimnazin Remzia Demaj, ku janë duke bëjë investime të rëndësishme nga komuna dhe nga Ministria Zhvillimit Ekonomik, aty me 10 shtator fillon proces mësimor, prioritetet jo në cilësia, ne do të fusim konkurencen. Kjo shkollë ku ndodhemi aktualisht e Mindoraku është shkolla e cila ju ka nështru vlerësimit jashtëm, bashkë me shkollën Abdul Frashni, gjimnazin Gjombozuku dhe shkolla tjera. Gjitha të shkolla që dhe të performojnë mirë në 5 fushat e cilësis, dhe të marrin 10.000 euro grant, këtë e kemi thonë publike, ndërsa nga 15 shtatori, drejtori kësaj shkolle do të ketë edhe një të punësuar ma shumë, do të ketë funksional shërbimin psikologjik shkollor, ndërsa nga një janari 2019, kjo shkollë do të merë edhe një mësuse mbështetëse. Me gjitha këto masat që kemi bërë dhe me bashkëpunim kuptohet me gjithë drejtorët e shkollave, shpresojm që viti i ri shkollor të shënon vitin e rritjes në aspektin e cilësisë dhe të sigurisë. Ndërkaq drejtorët e shkollave Abdul Frashëri dhe Emin Duraku kanë thënë se janë kryer të gjitha përgatitjet e nevojshme për mbarvajtje të procesit mësimor. Uroj të gjithë mësimdhënësit dhe prindërit për përkushtimin, vlerat dhe virtytet njerëzore që po transmetojnë në edukimin e brezave të rinj. Me dëshirën që suksesi të mos mungoj asnjëherë dhe që të kenë shëndetin e mirë, uroj veçanërisht fëmijët parafillor dhe ata nxënës të cilët për herë të parë fillojnë vitin e ri shkollor. Kemi kryer të gjitha paraprgatitjet për një fillim të mbarë të vitit shkollor 2018-2019 dhe jemi furnizuar edhe me tekste mësimore, ka qenë fluks i madh, domethënë i nxënësve të regjistruar në klasën e parë, veç e ka kaluar domethënë shifrën e 122 nxënësve me 4 paralele të klasave të para. Edhe gjitha përgatitjet e duhura i kemi kryer, janë 4 paralele dhe presim që të kemi një vit të mbarë edhe të suksesshëm si ushë viteve të tjera. Sipas zyrtareve të lartë komunal në Prizren, së shpejti pritet të përfundojë edhe procesi i përzgjedhjes së drejtoreve dhe zëvendësdrejtoreve të shkollave, pasi të kryen këtë javë të gjitha intervistat me kandidatët për këto pozita.